Do të bëjmë një ecje vetëm si borës të shorë si ecën? Po. Të lutëm. Te ecje vetëm si borës, qohet edhe Iliada edhe bëjmë një garë. Okej, okay, qohet edhe Iliada. Hajde Iliada. Një ecje faktikisht, ti mbaj kurorën ma e dhe i gjë mua. Ta kisha vën krave. Urdhëro. Bëshaka, bëshaka. Mbaj këta. Komo ta bën? Atë ta vë kështu. Hajde Iliada. Dhe diagonale kështu. Edhe me atë sebeb dili dhe nga emisioni nga dera. Po, po, po. Iliada, ndërkohë pak muzikë në sfond ta kemi se s'kam frymzim. Muzika është ndaluar nga Ministria e Shëndetësisë. Po jo, jemi brenda orarit. Jo, kemi kaluar orën 8. E kemi kaluar. Është ora 9:07 minuta. Jepi Iliada, skena është për ti. Do vish atë tim mama. A bashkë ne? Bashkë, okay. Ashtu po. Po. Kam të kryzuara. Po, me kë nisme, të majtën apo me djathtë? Atëherë unë shkruaj me këtë, kjo është e djathta. Okej. Kam të kryzuara, kam të kryzuara. Djathtë tjetër. Si tjetër, çfarë? Hajde. Shumë forca. Okej. Ah, mirë, mirë. Po mund t'ja dalë edhe unë, more. Sigurisht. Okej. Okay. Ne këtu s'po na kap njëri. Beso mua, unë nuk dija të ecja mbi taka para kësaj. Okej, okay, vazhdojmë, shkoj prapë. Pas pak vjen Albani. Ti vazhdo fort. Dhe këtu po e mbyllim edhe programin në pjesën tonë. Pastaj vjen Albani. Shumë faleminderit Elias.